bord, na i herë, të këpëm, të këshilë, të këpëm mës, që ka shkaktu një dëm, prej 9 milion euro, së so këtë tani. Pro, ajo është evidente. Këta njerës kanë bo vej për penale. Ajo është evidente. Dhe kjo është përgjithsi politike ju ja. Ju i kini emëru këta njerës, ju i kini votu këta njerës, dhe sot ju, në qëtë mënyrë që shpëtëni mi shkarku, kini mi lonë këta me përfundu mandatin. Sepse është mënyrë e cila nuk ju qënë në shkarkimin e tyre. Këta njerës i kanë shkaktu dëmë bugjetit Kosovës rreth 9 milion euro. Dhe ajo është me fojnë e juj, jo me fojnë tonë. Unë e këmë këndështu në komision t'i keshen prezent ndryshimin e ligjit për shkarkimin e tyre. Se këmë thonë atë ditë, në më thonë pa post materialin për para, kjo mënyrë, pra nuk mundësh në qëtë mënyrë me i shkarku këta njerës, sepse është e jashtë leqme. Për andaj unë për thëmë që përgjithsim politike për domen që shkaktu e boni ju. Besoj që penale, shpresoj që prokuroria punën, janë ndihmojmë edhe na me komision hetimor parlamentar, i nxjerrim gjithë ato gjetura që kanë ndodhur gjatë kësaj periudhe që domin që kanë shkaktuar dhe pastaj ndoshta edhe përfundojnë edhe në burg. Pra, domin që kanë shkaktuar ata njerëz që ju i kanë emëruar është 9 milion euro. Kjo është evidente. Dhe tash ju nuk mundi më shef mas procedurave edhe më ikë pe domit të cilin e kanë shkaktuar. Unë po them, gjeni bazën ligjore bashkë me zyren ligjore të kuvendit, zbashku me Komisionin për Legislacion, e cila na qënë sa ma shpejt në shkarkimin e tyre, dhe besojnë ndoshta edhe me një akt akuz sa ma shpejt për ta. Po jo në formën që shenit të shku, sepse këta kanë me vazhdu me bo punën e ty në si antarë të bordit. Faleminderit.